Barack Obama ka nisur turin e tij ndërkombëtar, i cili do të përfshi vizitat në Lindjen e Mesme dhe Europë. Dalesa e parë e kandidatit për shtëpinë e bardhë ka qenë Kuwaiti, ku Obama ka takuar trupat amerikane atje. Ndërsa sot ai mbërriti në Afganistan. Senatori Illinoisit pritet të takohet me presidentin afgan Hamid Karzai, ku do të diskutojë rreth paqes në rajon. Në lidhje me Afganistanin pak ditë më parë, Obama deklaroi se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet të dërgojnë 10.000 trupa shtesë. I kundërt ka qenë qëndrimi për Irakun, të cilën senatori pritet të vizitojë më pas, i shoqëruar nga një grup biznesmenësh amerikan. Deri më tani janë dhënë pak detaje rreth vizitës në Bagdad për shkak të sigurisë. Në një intervistë për New York Times, Obama tha se Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet t'i japin fund luftës në Irak. Ai ka falendëruar misionet amerikane në Lindjen e Mesme duke shprehur gatishmërinë për të njohur situatën dhe për të gjetur një zgjidhje diplomatike. Turi kandidati demokrat do të vijojë me ndalesa në Izrael, Gjermani, Francë dhe Britani.